Forumi Shqiptar i Tuzit i përbërë nga Alternativa Shqiptare, Lidhja Demokratike Shqiptare dhe Unioni i Tuzit, Forca Re Demokratike dhe Lëvizja Perspektiva zyrtarizuan sot në Ulqin marrëveshjen e arritur para disa ditëve për pjesëmarrjet e përbashkët në zgjedhjet parlamentare në Maltëzi, që do të mbahen me 30 gusht. Deri në momentet e fundit, me ndërmjetësim të diasporës dhe diplomacisë së Shtetit Am, u tentua që të formohet një listë e përbashkët, por kjo nuk u arriti dhe në këto zgjedhje partitë shqiptare do të dalin me 2 lista. Pas nënshkrimit të marrëveshjes, opinionit publik ju drejtuan disa nga zyrtarët e subjekteve që përbën koalicionin e ri, të cilët shprehen kënaqësinë për marrëveshjen e arritur dhe treguan optimizëm për rezultatin që do të kenë në zgjedhje. U bën bashkimi i gjitha trevave shqiptare për i bunë deri në Rozhaj, u bën ajo që ishte pritja e elektoratit shqiptar, mbas bashkimit dhe fitores Tuzit, kjo fitoria e rradhës së shqiptarëve në nivel të Malizi. Apel i parë që e kem për gjithë qytetarët shqiptar të Malizi është asnjë vot për partitë ashtu quajtura qytetare, nuk mund të prezantoj interesat kombëtare shqiptare vetëm përmes partive nacionale shqiptare. Ky është koalicioni i madh shqiptar që do t'ju prezantoj ditësisht të gjithë bashkë, të bashkuam çdo herë që kem fituar. Urime bashkëpunëtor, i bindur në rezultat të mirë, i bindur që shqiptar ka me vlerësua bashkimin. Në këtë frymë do të bëjmë fushat pozitive, duke prezantuar qëllimet kryesore të përfaqësimit kombëtar dhe jemi të bindur që do të dalim të gjithë bashkë fitues. Ky bashkim nuk ka ardhur vetvetju. Subjektet politike shqiptare në Maltëzi kanë ardhur, besoj, në fazën e pjekurisë në veprimet e veta. Në veprimet e veta që jo vetëm që do të dëgjojmë votuesin, popullin, po të dëgjojmë edhe diasporën, edhe faktorin ton am, që vetëm të bashkuar kemi një ardhmëri të sigurt. Ardhmëria jonë duhet bazohet në dinjitet, në punë, në rezultate, në kvalitet të përfaqësimit, por çka është më e rëndësishme të asaj që quhet llogaridhënie. Ne qytetarit, votuesit, llogarit i kemi të pastërta dhe do të japim çdo herë. Prandaj jam i sigurt që ky koalicion do të ketë sukses në këto zgjedhje, por suksesi më i madh do të jetë i përbashkët. Që edhe me anën tjetër, e cila nuk është këtu sot me ne, do të kemi bashkëpunim në bazë të principeve dhe fokusit, do të thoja, jo vetëm kombëtar, por fokusit ekonomik, shoqëror, kulturor, i cili na tekon të gjithëve. Duhemi të jemi qytetar të barabartë në këtë shtet, por duhemi ta mbrojmë drejtën e kombit ton të kemi drejta të veçanta. Mbas asaj që bëri Forumi Shqiptar, të gjithë shqiptarët në përkrahjet e forumit në Tuz, besoj se përkrahja që e ka gjetur edhe ky koalicion, cilin e ka gjetur ky koalicion të diaspora jon, të shteti jam, duke rekomanduar që duhet të bëjmë një listë të këtill, këtë e kanë njohur natyrisht edhe subjektet shqiptare, dhe i kanë bashkuar gjithë shqiptarët që nga Gryka e Bunës deri në majt Rozhajës. Dhe mendoj se është një koalicion gjithëpërfshis, një koalicion që e kanë sjellë rrjedhat politike dhe pjekuria jonë politike. Jemi të dedikuar, jemi të përkushtuar që të bëjmë përfaqësim të denj. Dhe përfaqësimi i denj nuk mund të jetë nëse ne nuk bashkohemi. Nëse ne duhet të vazhdojmë të kemi luftë me njëri tjetrin. Ky koalicion është arritur para 4-5 ditëve, marrëveshja është arritur para 4-5 ditëve. Kemi pritur deri pranë me kërkesë të diasporës, me kërkesë të Mark Gjonaj, të themi kështu me emër, që të provojnë që të bashkohemi me palën tjetër. Bisedat kanë qenë të gjata, 2 në të fill, pothuajse 10 orë bisedë, dhe do të çdoj rastin të falenderoj për punën e madhe që ka bërë Mark Gjonaj në këtë drejtim dhe durimin që ka pasur të dëgjoj të gjithë ato që ka pasur rast të dëgjoj. Mirë po, bisedimet dështuan dhe ne s'kemi kohë për të humbur. Prandaj sot edhe e formalizuam këtë marrëveshje, duke lënë derën hapur që përsëri nëse dikush mund të ketë ndikim të pala tjetër shqiptarët kësaj herë të dalin në një koalicion edhe më të gjerë. Por si do të qoftë, jemi më të bindur se ky është koalicioni i fitimit, i fitores. Faleminderit. Ky koalicion i ri nuk do të jetë vetëm për këto zgjedhje, por do të përbëjë bazë për vazhdimin e bashkëpunimit edhe në të ardhmen, pse jo i shtuar edhe me subjektet e tjera. Absolutisht, bashkimi i shqiptarëve rezulton me fitore, fitoret bien afrimin për afrimin dhe zhvillimin e drejtave të popullit shqiptar. Ne kemi primare përfaqësimin e popullit, përfaqësimin e shqiptarëve, përfaqësimin në mënyrë dinjitoze, se shqiptarët janë dinjitoz dhe kryesore zhvillimin ekonomik të zonave shqiptare.
Ditët e fundit, përfaqësues të diasporës shqiptare u munduan që të vijë deri tek një marrëveshje për një listë të përbashkët, por për arsye që më të qarta do të jenë në ditët në vijim, kjo nuk u arrit. Megjithatë, sipas zyrtarëve të koalicionit të ri, kjo nuk do të thotë se dyert janë të mbyllura. Unë dua të them një gjë. Këtë fushat nuk do të fillojmë me akuza apo kundër akuza. Nuk kemi gjetë gjuhën e përbashkët dhe besoj që gjuhën e përbashkët ta gjejmë pas këtyre zgjedhjeve. Ne nuk jem ata që do t'i detalizojmë atë që është me pramë, mirë po veç kem shikuar se ka informacione prej asaj se mendoj të gjitha ata që jem ka prezent aty e kem pa të qartë mrem mas përfundimit të saj se si mundet mes mirit të prezentojnë shqiptarët. Në ky koalicion pritet që të marrë shumicën e votave të elektoratit shqiptar, por a do të mjaftoj për deputetin e dytë, kjo mbetet për të parë. Matematika elektorale gjithmonë ka shkuar në dëm të shqiptarëve dhe do të ishte sukses i madh nëse përsëri nuk ndodh e njëjta gjë.